Përshëndetje të ndruar shikues të televizionit të shtatë, ju flas drejt për drejt nga studio numër 1 e televizionit, pra studio emisione frontal, ku kemi përgatitur shumë informacione në kuadër të kësaj magazine informative, cila fillon tash dhe përfundon në orën 18 me shumë kronika që kanë përgatitur gazetarët e televizionit të shtatë, mirë po edhe me lidhje direkte dhe mysafir në studio. Në pjesën e dytë emisionit frontal, për herë të parë në studion emisionit frontal, flet në cilësinë e ministrit të mbrojtjes Ejub Maqedonci, pra me zotin Maqedonci do të flasim për FSK-n, për të ardhmën e saj, për integrimin në NATO, rolin e FSK-s në fushën e sigurisë në Kosovë dhe për gjithçka tjetër. Për këtë arsye në pjesën e dytë ju ftoj që të qëndrani pra me televizionin të shtatë emisionin frontal për të ndjekur këtë intervistë me ministrin e mbrojtjes. Ndërkohë një fokus tjetër do ta kemi edhe me vendimin për të liruar pra ish kryetarin e organizatës së veteranëve të luftës së ushtrisë lindore të Kosovës zotin Hysni Gucati. Për këtë arsye do ta kemi një lidhje direkte me Emin Latin nga organizata veteranëve të luftës së ushtrisë lindore të Kosovës për të mësuar më shumë sa i përket këtij vendimi, për shkak se lajmi ka dalur që është liruar pra zoti Gucati, mirë po specialja nuk e ka konfirmuar zyrtarisht një gjë të tillë. Por do të kemi edhe shumë informacione tjera, por para së gjithash titujt kryesor. Raportohet se është liruar ish kreu i veteranëve të UÇK-s Hysni Gucati, specialja nuk e pohon e as mohon. Dy senatorë amerikanë vinë në Prishtinë, mbështesin Kosovën pas sulmit në Banjs, kërkojnë përgjegjësi nga Serbia. Lista serbe ndryshon qëndrim, kërkon shpallin e zgjedhjeve në veri, thotë se do të marrin pjesë në to. Protestojnë familjarët e viktimave të vrasjes së dy fesh në Drenas, kërkojnë lirimin, kundërshtojnë lirimin e njerit prej të akuzuarve. Ish kryetari i organizatës së veteranëve të luftës së ushtrisë lindore të Kosovës, i cili është duke qëndruar në burg në Hagë për shkak të një vendimi të kësaj gjykate që ka dënuar më shumë se 4 vjet, është liruar. Lajmi është konfirmuar nga kryetari i organizatës së veteranëve të luftës së ushtrisë lindore të Kosovës, Hysni Gucati, mirë po një gjë të tillë nuk e ka konfirmuar zyrtarisht specialja. Në një komunikim që televizioni të shtatë ka pasur me gjykatën speciale, ata nuk e kanë pohuar, por as mohuar lajmin se Hysni Gucati do të lirohet. Megjithatë, sipas informacionit që ka siguruar tashmë televizionin të shtatë, Hysni Gucati është liruar dhe ai javën tjetër do të mbrojë në vendlindje. Ta që kje që i ndodhe që i tash, kërë më po lijo, ma shtë i shkesh. Ka të plafunim ka shku për pjetë. Arrestimi të birit Hysni Gucati nga oficer të shumë të zyres së prokurorit të specializuar ishte një pamje e rënd jo vetëm për nënën e ti. Me duar të lidhura jo për me privim të lirisë si shkryetari organizatës së veteranëve të luftës, po ballafaqohet që nga 25 shtatori i vitit 2020. Ndi vitën të pafajshëm. Mbi akuzat për pengim të administrimit të drejtësisë, ish ushtari i ushtrisë çlirimtare të Kosovës u burgos në Hagë nga dhomat e specializuara të Kosovës. Pas dy viteve e refuzimeve të një pasnjëshme për lirim më kusht nën masat të larta të sigurisë, Gucatit ju mundësua për herë të parë ardhja në Kosovë vetëm pasi baba i tij ushtri në spital pas problemeve të rënda shëndetësore. Nën përcjellje të afërt nga policë të shumë të Uleksit, ajo rikthye sërish në Skënderaj pasi baba i tij nuk ka arriti të mbijetoj sëmundjes. Por rikthimi i vërtet në familjen e tij e pa u monitoruar nga askush, pritet të ndodhë gjatë javës së ardhshme. Ndonë se nga dhomat e specializuara u tha se të gjitha vendime do të publikohen me kohë në regjistrin e tyre publik, ushtruesi detyrës i OVL-së së UÇK-s Faton Klinaku konfirmoi se është informuar nga avokatët se specialja ka marrë vendim për lirimin e parakoshëm të Hysni Gucatit. Ai është i pëpëzit, edhe i pëpëzit ka me kam. Ndërkohë, pas pak besoj do ta kemi një lidhje direkte pikrisht për këtë temë me antarin e kryesisë organizatës së veteranëve të luftës së ushtrisë lindore të Kosovës dhe kryetari i organizatës Dega në Skënderaj, zotin Lati, për të diskutuar më shumë sa i përket këtij vendimi, sepse organizata tashmë kanë marrë këtë njoftim, mirë po zyrtarisht nuk është konfirmuar nga gjykata speciale. Dhe emisioni frontale vazhdon me informacione të tjera. Dy senatorë amerikanë do të vinë në Prishtinë, ata mbështesin Kosovën pas sulmit në Banjsk dhe kërkojnë përgjithësi nga Serbia. Me fjalin mirë se vini në Republikën e Kosovës u pritën nga shefja shtetit.
Të premten, dy senatorët nga New Hampshire e Vermont u ndalën në Prishtinë për një vizitë pa planifikuar në kuadër të një turi në disa shtete të rajonit. Në nënshoqërimin ambasadorit të SBA-ve në Kosovë, politikanët amerikan Shaheen e Welsh biseduan për rreth 30 minuta me presidentin Osmani, e cila i kërkoi atyre që Serbia të mbahet përgjegjëse për agresionin e 24 shtatorit. Gjëja më e rëndësishme në këtë moment, në mënyrë që të parandalohen akte të stila agresioni në të ardhmen, që do ta destabilizonin tër rajonin ton, është që Serbia të mbahet përgjegjëse për aktin e agresionit, t'i dorëzoj terroristët në Republikën e Kosovës që të përballen me sistemin ton të drejtësisë, si dhe të rriten garancat e sigurisë në raport me Kosovën, që të mbrohet kufiri Kosovë-Serbi nga sulmet e tilla në të ardhmen. Përveç ngushëllimeve të tyre për heroin më të ri të Kosovës, Afrim Bunjaku, senatori nga Radhët e Demokratëve, ju bashkua thirrjes së Osmanit. We think it's very important as ne besojmë se është shumë e rëndësishme, siç tha presidenti Osmani, që përgjegjësit për ngjarjen e 24 shtatorit të mbajnë përgjegjësi. Shpresoj shumë që Serbia të bashkëpunojë në këtë çështje në mënyrë që përgjegjësit të mbajnë përgjegjësi para organeve të drejtësisë. Të dy së bashku vazhduan në qeveri për një takim tjetër me kryeministrin Albin Kurti, me të cilin patën një moment interesant kur ngatruan flamujt në deklarimin para gazetarëve. That's okay. You can e në adresimin e tij në gjuhë angleze, si tha ai për respekt ndaj tyre, shefi ekzekutivit i tha amerikanëve se nuk mund të vazhdojë dialogun sikurse sulmi terrorist nuk ka ndodhur fare. Gjithashtu i njoftova senatorët se dialogu i lecuar nga BEA nuk mund të vazhdoj, thuaj se nuk ka ndodhur asgjë, nuk mund të vazhdojmë punën e këtë status quo edhe më tutje. Kapitulli dialogu duhet të marrë parasysh edhe veprimet sulmuese agresive të Serbisë dhe përpjekjet e saj për aneksimin e Kosovës. Prandaj duhet të ndërmerren një varg hapash që dialogu të ketë edhe një shans për të pasur suksese. Ndërkaq senatori Shaheen falënderoi kreun e qeverisë për bisedën konstruktive, teksa shtoi se SBA është dhe do mbetet krah Republikës së Kosovës. Emisioni frontale vazhdoi me informacione të tjera dhe me një qëndrim ndryshe që ka ardhur tash nga lista serbe, e cila fillimisht kishte refuzuar pismarrjen në zgjedhjet e jashtëzakonshme në veritë e Kosovës, kurse tash kanë vendosur ndryshe. Disa muaj pas si bojkotoj zgjedhjet në veritë e Kosovës, partia më e madhe serbe ka deklaruar se është gati të marrë pjesë në zgjedhjet të reja. Kreu i listës serbe Goran Rakeç deklaroi që vendimi për zgjedhjet të reja lokale i takon Prishtinës, por që bashkëpunimi i tyre si zakonisht do të jetë me Beogradin. Me duhet të them se duhet të jemi të bashkuar edhe në këto kushte të pamundura të përpiqemi të jemi krijues të fatit ton dhe të mbrojmë njerëzit. Gjithmonë kemi marrë vendime politike në interes të qytetarëve, duke mos parë nëse ato po nxjerrin pikë politike, tha Rakeç. Gjatë deklarimit të tij, ai pohoi se ky vendim është marrë në bashkëpunim me Vučićin. Pra, kjo kombëtare e Shqipërisë ka bashkuar të gjithë shqiptarët ta në kënd të botës me emocionet që ka sillur, pra gjatë ndeshjes së zhvilluar mbrëmë në stadiumin kombëtar Air Albania, mirë po i ka bashkuar shqiptarët, mirë po siç duket i kanë ndarë kryeministrat e dy vendeve. Me të dëgjuar tingujt e parë të këngës, shqiptarët u ngritën në këmbë. Të ardhur nga anë kënd botës, ata u bën bash për t'i përkrahur djemtë të kombëtarës shqiptare në ndeshjen vetimtare ndaj Çekisë. Përveç unitetit në shkallët e stadiumit e në fush, mesazhet u përcollën edhe përmes pankartave. Bashkimi tifozëve s'mjaftoi që të tillë të ishin edhe liderët e Shqipërisë e Kosovës. Kjo pamje vërshoi menjëherë në rrjetet sociale, duke u konsideruar si një njollë e zezë e natës së mbushur me ngjyra. Ky veprim i liderëve shqiptare ka çuditur edhe ish-krye diplomatin e Shqipërisë Pascal Milo. E habitshme që në kohë që në shkallë të stadiumit manifestoi një solidaritet kaq i madh ndër shqiptar me ardhjën e shumë shqiptarëve nga trevat shqiptare, nga Kosova,
ndërkohë që liderët e dy shteteve shqiptare nuk ishin bashkë, po ishin të ndarë. Si pas ti, sa më shpejt që ndryshon kjo raport mes Albin Kurtit e Edi Ramës, aq më mirë për interesin kombëtar. Nuk është në interes as të Shqipërisë, as të Kosovës, por që është në të njëjtën kohë një sinjal alarmi se diçka duhet të ndryshojë dhe duhet të ndryshojë sa më shpejt që të mundet. Edhe një antar korrespondent i Akademisë së Shkencave të Kosovës ka kritika për ndasit mes liderëve shqiptar. Në fakt ajo është dobësia e tyre, sepse këtu kemi dy mesazhe. Mesazhi i popullit është për një përbashkim rreth interesave kombëtare, kurse kapricioziteti i udhëhecve politik u pa në momentin që udhëhecit politik të Kosovës dhe të Shqipërisë nuk ishin në një ambient të përbashkët që të përcjellin. Këto deklarata u thanë ditën kur intelektualet nga Kosova dhe Shqipëria përmes një konference diskutuan për unifikimin e shqiptarëve ndër vite. Historia në mësën se dhe në të kaluar e liderët shtetruar në Kosovë e Shqipëri kanë pasur ndasi, por se kurdo që janë bërë bashkë, shqiptarët kanë jetuar ditët më të mira. Kemi studio në emisionet frontal për të njësur bisedën me Ministrin e Mbrojtjes, Zotin Ejob Macedonci. Zotin Macedonci, mirë se erdhe. Mirë se gjithë arse. Faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit për ftesën. Po, të shumë qef që erdhe. Faleminderit. Besoj që edhe shikuesit kanë shumë qef me po këtë intervistë, për shkak se janë ndër trollat intervista që japim, kështu që për një 40 minuta do të flasim gjithçka sa i përket FSK-s. Po, tjetër. Mirë po më tregove, para hyrjes më tregove që do ka shterë zonë. Të parë që ke qenë pramë në ndeshjen Shqipëri-Çeki, dhe është i arsyeshëm që të ka shtirë zonës, sepse nuk ka shtirë edhe neve që si në konë stadion, ja. Që është kalove? Po, shumë mirë, në fakt, unë jam pjesë e tifozave kuqezë qysh prej themelimit të kësoj tifozerie, që në bitë gjitha ka interesin për promovimin e sportit, e veçanarisht sportit që lidhët me kombëtarën, dhe në kombëtarën shqiptarët dihet që jam pjesë marsë futbolist nga gjitha trevat, dhe se cili nga ne mund të themi që kemi hisën e atë kombëtare. Kjo është arsye që unë kam vazhduar të jem pjesë e tifozave KÇZ dhe do të jem edhe në vazhdim. Ka qenë me të vërtetë ndjenjë e veçantë fitoria e ditës së djeshme. Kjo për faktin që i hap rrugë Shqipërisë për të qenë pjesë e kampionatit evropian. Por mbi të gjitha vlerësoj që është hera e parë që Shqipëria me plot merit po i kalon stazat e kualifikimit. Ka qenë edhe në Evropian e kaluar, mirë po e dim që ka qenë problemi me ndeshjen me Serbinë dhe kjo është hera e parë që Shqipëria me të vërtet me plot merit, me plot përgjegjësi është duke vazhduar drejt kualifikimit. Mas pare, po të pysë, më bërë një përshtypje, dhe më dhënë në fotografi që ke publiku, nuk jenë atë pjesën kur rinë zyrtar, ministra, VIP, dhe më dhënë jetë të tifozë. A shkuë si ministra atja si tifozë? Jo, kam shkuë si tifozë në fakt, edhe duke qenë pjesë të tifozë o kuqezin, nuk kam deshë që me ndru qasja ime në raport me ta as pas emrimit tim në pozitën e ministrit. Unë lërsoj që kjo pjesë është krejt tjetër prej pjesës që ka përfaqësej në institucionin të Republikës Kosovës, dhe do të vazhdoj të jem me tifozat KÇZ, sort që të shkoj në ndeshje, unë do të jem krah tifoza KÇZ. A po të problem me biletë? Jo, për arsye që jam antar i tifozat KÇZ, tifozat KÇZ faktikisht e kanë një linjë që sigurojnë bileta për tifozat e regjistruar që janë antar. Nështë ta pak dardanët i dhënohen që po të dëgjojnë duke folë për që i antari tifozat KÇZ. Unë me plët dëshirë do t'jem edhe pjesë, edhe në fakt do të kontaktoj me ta t'jem pjesë edhe e dardanve. Unë e konzderoj këto dy kombëtare tonat, edhe vlerësoj që të dyjat përfaqësojnë vendet tona, përfaqësojnë popullin tonë. Cilat kene emocionet? Dhe më dhënë se na që e këna këqyrë për mes ekranit, dhe më dhënë ka dorë zemra, më dhënë pej veni. Tash, qysh është kërë e përjeton fitore aty në stadion? Në fakt, kërë mi emocionet ka qenë gole e parë. Po. Ajo kemo. Ne e pomë që në fakt Shqipëria dhëtë fitojat ndeshje,
edhe para se të shkoj për vete, kam qenë shumë i bindur që do të avitoj ndeshjen, është një, me të vërtet, një avancim shumë i madh i kombëtarës së Shqipërisë. Në aspektin e taktikës lojës, po edhe është me gjas edhe mbështetja edhe leadershipi i trajnerit që kanë ndryshuar edhe frymën ekipore, po edhe kanë ndërtu tamam një ekip që unë vlerësoj që do të jetë ekip në Europianin e arshëm, po edhe do të jetë ndoshta edhe atje do të ketë sukses. Urojmë që të ketë suksese, por lidhja, realisht, lidhja jote me Shqipërinë është e kahmatshme. E gjitha një fotografi kur keni qenë 96-ën, kur ju përmes Shqipërisë, përmes Vlorës, jeni larguar nga Kosova në atë ku përmes Shqipërisë, për të rikthyer më pas si ushtari ushtrisë lindore të Kosovës. A fotografia jote se... Është fotografia ime kur kam qenë Zvicër, pra në 96-ën kam kaluar përmes Shqipërisë. Ka qenë një historie që kam treguar, një tregim që kam treguar edhe më herët. Ai tregim është i jashtëzakonshëm, domethënë që se e kupon rast me lezut të mbështetjen e një vlenjati që emrin e ka Banush Serjoniaj, Serjoniaj, i cili gjithmonë ka mbetë me kimi prej asaj kohe dhe vazhdojmë të jemi miq. Është shumë interesante ajo historia e rrëfimit që e ki për rrugtimin tënd drejt pra largimit nga Kosova përmes Shqipërisë, mirë po kthimin nga Shqipëria në Kosovë për të bërë pjesë e luftës së ushtrisë lindore të Kosovës. Kjo pastaj është prapë pjesa tjetër që mlidh me Shqipërinë. Me 18 mars të vitit 1998 jam kthyer si vullnetar nga Zvicra në Shqipëri për të kryer stërvitjet ushtarake para se të bashkangjitem njësive të UÇK-s në Kosovë. Edhe ka qenë shumë ditë e veçantë për arsyen që unë thjesht e pash veten që jam në gjendje të vazhdoj të kontriboj për vendin edhe mu dha një mundësi që jo shpesh ju i pët njerëzve, për shkak që do tjetë edhe periuda historike që ta afrën atë mundësi, edhe me të vërtet jam krenar në pafundësi për mundësin që kam pasur të jem pjestari ushtrisë lindore të Kosovës. Në fakt, atë mundësi i kanë pasë se cili, po ju se cili ka shfrytzu? Lërsej se në disa raste nuk është shfrytzu, po edhe në shumicë në raste edhe rrethonat e kohës, vetë organizimi u që kësë shpesh mund të mos jatë këtë mundësuar njerëzve të jenë pjesë e ushtrisë lindore. Vëllo, jenë tutë ka pak. Se ti ke qenë si ma mirë, dhe më dhe ke qenë përëndim të jetu, e ke lonë atë jetën edhe i këtu je bo pjesë e ushtrisë, dhe më thonë. Këtu ka të baj me guzimin ju me rëthonat. Mund t'jetë dhe guzimi, po dhe në fakt edhe kontaktet që njeri mund t'i ketë. U që këja është ndërtuar me parimin e besimit. E mërtet. Mon lidhjet e porat, u që kës mes njerëzve kanë qenë duke i besuar njeri tjetërit. Shpesh për atë edhe konceptuat si ka rrjedh pej një grupit të ngushtë njerëzve që është e natyrshme për shkak që këto organizimet ilegale rrjedhin prej grupeve të ngushta edhe pastaj zgjerohen. A ke mendu atëherë, në cilin vit ke ardhur në Kosovë? Në 98-ën me 18 mars kam rrinë në Shqipëri, dikon në fillim prillit kam qenë në Kosovë. Kur ke vesh uniformën e UÇK-s, a ke mendu që një ditë kemi bo minister i ushtrisë e Kosovës? Jo, absolutisht. Gjithë synimi im në atë kohë ka qenë që t'jem pjesë e UÇK-s edhe të luftoj për lirinë e vendit tim. Në fakt, prishmëritë në rritë më pastaj, për shkak që në fillim për mu ka qenë mjaftushme që t'kalej kufirin. Edhe si kur t'vritesha për mu ka qenë mbyllje misionit tim, duke qenë sigurisht jetesa jashtë vendit bënd më të lidhur me vendindjen. Pastaj, ndërkohë, kam filluar të zhvilluar me të përgaditëm, edhe të marë pozita të reja dhe shokët dhe institucionet më kam besuar pozita për cilat kom investu në vetë vetët që mund t'i realizoj. Dhe ndër këto pozita, trijet se cila më rëndësishme se tjetra, dhe më dhanë fotografia si ushtari ushtrisë lindore të Kosovës, si pjesë e FSK-s dhe ministrë. Cila për këtyre uniformat pëlqen më shumë ti? Bazamenti të gjithëve është ushtria lindore të Kosovës. Aty është edhe ndërtimi im edhe ushtarak, në aspekt në ndërtimit patriotik të vendisimit për kontributin për liri, atë e kam ndërtuar qysh në fëmiri, që e falemndroj familjen për atë ndërtim. Mirë po, me të vërtet ushtrinë lindore të Kosovës e shoh si bazamentin e ndërtimit tim në aspektin edhe politik, mund të themi, të luftës për qlirim, edhe kombëtar, po edhe ushtarak. Dhe mbi bazën e asaj se çfarë ka bërë ushtria lindore e Kosovës, pra se cili kam përshtypjen që ka qenë pjesë UÇK-s, se ka një
një dashuri më të madhe për këtë vend. Madje kjo po edhe në aksionin e fundit pra në veri të Mitrovicës, ku pjesëtarët e njësisë speciale, shumica nga ta këshin qenë ose ish ushtarë të ushtrisë qëlimtarë të Kosovës, ose djemë të ushtarëve të ushtrisë qëlimtarë të Kosovës. Kështu që po besoj që për se cilin baza është shumë e fort ku ata kryin mision pra është ushtrisë qëlimtarë të Kosovës, e bana këtë lidhe për të kaluar të situata në veriun e Kosovës. Përveç dashuris, lërsej që arsim është edhe përvoja. Po, absolutisht. Ishte qenë pjesë e një lufte, fiton përvojën dhe një gjendje, zhvillosh... Dhe kur bëhet bashkë dashuria dhe përvoja dhe dhije dhe më thonë ato... Ko që është një kolim përvojës... Ato kemi një sukses, si që kemi pasur në rastin e veriut Mitrovicës. Qa ka bo ministri i mbrojtjes atë ditë kur ka ndohë aksionin veri? Me të morë lojmin për aksion, fakt për vrasën e policit Afrim Bunjaku, dëshmorit... Kushtë ta dalojmë, më falë? Të kumbit, e kemi marë prej kryeministrit. Po, kryeministrit ka thirë. Na ka njoftu të gjithë ministrave për gjendjen, po edhe kemi pas pas të kërë të njëmë në mes ministrave. Herët në mëngjes, dikun rrëthorës 7. Në do të thiri ministrin, kryeministrin telefon? Po, po. Qa të tha? Ka njoftuar për asë në mundësin që të eskalimit të gjendjes. Po, po. Pas të e mi koordinuar bashkë me ministrin Sveshla për qështjet e tjera, kemi pas mbledhje në këshillit të sigurisë, ku është pasqyruar situata gjendja përgjithshme, si dhe janë dhënë disa udhëzime nga kryeministri Kurti për hapat për secilin institucion. Dhe më pastaj gjatë gjithë ditës kam qenë në kontakt me kryeministrin, kontakt me ministrin Sveshla dhe me ministrat të tjerë që kanë pas të bëjnë me aspektin e këtij operacioni. Cili është, më pal, se po marrë përgjithë këtë komunikimin që keni pas me kryeministrin? Cile është mënyrat që ju të regoj kryeministri në kuptimin që ka ju thamë telefon kur ju adënë së një telefonat që ka ndo herat në mëngjes, sigurisht ka qenë trishtuse, shqetsuse, sepse u di që diçka pas ka ndo. Kryeministri Kurti me të vërtet është shumë i motër dhe i qetë, edhe në situatat më të rrezikshme, në situatat më të sija, e ka thënë shumë mënyrë të natyrshme, ka njoftuar për gjendjen, ka njoftuar që dhe të duhet një sinkronizim të analizuat situata, dhe pastaj gjatë gjithë ditës, që thash, kemi vazhduar komunikimin me të, po edhe me ministrat e linjav, që është për të theksuar për veç aspektit që operacioni i policis ka qenë për tej profesional, përshka që është balafaquar me një grup të armatosur të uniformuar që ka kryer një solum më shumë se terrorist, që ka posunim zënje tereni edhe okupim të një pjesë të vendit të dhënë, është për të theksuar edhe aspekti i sinkronizimit që kemi pasë. Ndoshta është hera e parë që gjithë funksionet, gjithë instrumentet e fuqisë shtetërore kanë funksionuar në mënyrë perfekte me zvete, gjithë që në këtë rast duke u gjithashtu duke u përfshirë edhe aspekti profesional i veprimeve të policisë e ka bërë një aksion sukses shumë taktik, po edhe një sukses strategjik të jashtëzakonshëm për vendin tonë, si në aspekt të diplomacisë, si të mbrojtjes, si të ekonomisë dhe informacion. Kur juve ju tha kryeministri që situata mund të eskaloj, që ka bot ju si ministri FSK-s, se a e bot gati ushtrin, atë qka? Ne në vazhdimësi, në fakt, bëjmë vlerësimet të situatës, në bazat rregullt ditore. Unë kam qëndruar në vazhdimësi në kontakt me General Jasharin, me cilin imi kemi sinkronizuar dhe koordinuar gjitha aktivitetet dhe veprimet. Gjitha shtabet, duke përfshi shtabin e përgjithshëm që është shtabi kryesor, kanë realizuar analizat e tyre dhe vlerësimin e situatës. Ne kemi edhe njësi në gatishmërinë e thirrjes që quajmë, që janë njësi në baza ditore që janë të gatshme për ndonjë operacion të mëshëm. A ofera na ditë kjo njësia për gatishmëri? Në fakt ato kanë qenë vetëm të thirura, për shkak që janë njësi në thirrje, janë të gatshme, edhe kanë qenë të gatshme për të përgjegjur situatës në rast se kërkohej nga ne. E si do të veprohet për të angazhuar atë njësit? Çka do të më ndodhë? Zakonisht këto angazhohen bazuar në kërcënimin, për shkak që forca e sigurisë Kosovës... Se kërcënimi më i madh se sa mu realizoni sulm terrorist, nuk besoj që ka. Po. Sulmi terrorist në fakt ka dështuar në fillet e para të saj,
mund të themi, për shkak të incidentit edhe vrasjes së dëshmorit Afrim Bunjaku, dhe pastaj operacioni ka shkuar keq pavarësisht që është planifikuar shumë mirë nga strukturat... Ka shkuar keq për ata se për neve... Nga strukturat shtetërore... Për jashtë vrasjen e policisë. Sërbe. Ne në kësi raste jemi në gjendje gatishmërie, dihet që detyra kyçe e Forcës së Sigurisë Kosovës është mbrojtja e territorit të sovranitet të vendit. Çka është dashur më ndodh? Fatmirësisht nuk ka ndodhur. Po çka është dashur më ndodh që me reagu FSK-ja? Sikur policia mos kishte pasur gjendjen nën kontroll, dhe të menaxhonte situatën në mënyrën më të mirë siç edhe ka bërë. Ne në vazhdimsi kemi qenë në kontakt me komandantin e KFOR-it, po edhe me vetë zyrtarët në NATO. Dhe në rast se do të kërkuim mbështetje nga KFOR-i dhe NATO, ne kemi qenë të gatshëm të zhvillojmë operacione edhe të mbrojtjes së territorit, edhe operacione të tjera ushtarake nëse do të ishte nevoja për mbrojtjen e terrenit në veri të vendit. Pra ju kërkuat leje nga KFOR-i që nëse eskalon, leja të jetë e gatshme dhe, si më thonë, emiratuar nga NATO për ndërhyrje edhe në veri. Në fakt, ne kemi ofruar, unë kam ofruar personalisht mbështetjen e Forcës së Sigurisë Kosovës në rast se KFOR-i që ka mandat kyç, ruajtjen e kufirit, nuk mund të menaxhonte situatën në atë rast. Ne vetëm kemi shpreh gatishmërinë të ta. Fatmirësisht, për gjë, policia krijoi detyrën në mënyrë të mrekullueshme. KFOR-i ishte atje, nuk u paraqet nevoja për reagim. Rrjedhimisht edhe Forca e Sigurisë Kosovës ka qëndruar në bazat e saj. Po, por kur ju komunikuat me KFOR-in dhe i thatë që ne jemi të gatshëm, KFOR-i ju tha rënë në gjendje gatishmërie apo ju tha nuk ka nevojë se jemi na këtu dhe ju pa ju dhon leje skuxoni me kalurat pjesë? Jo, nuk është theksuar kur çështja lejes, është theksuar që nëse kemi nevojë do t'ju njoftojmë. Edhe ne me të vërtetë kemi vazhduar të mbajmë kontaktet me ta që në rast nevoje jemi në mbështetje të KFOR-it. Se ekziston një zotema, si ta quajat marrëveshjen që ka pasur ish kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi me NATO-n, që FSK-ja mos kaloj në atë pjesë. Po, është zotimi i vitit 2013 që kërkuat koordinim edhe në farë formë leje prej KFOR-it për të operuar në pjesën veriore të vendit tonë. A ka një afat ky zotim apo është pa afat? Zotimi është pa afat. Unë vlerësoj që afati i zotimit, po mendoj, ndryshimi këtij zotimi mund të vijë pas krimit kushteve politike, më saktësisht pas një dakordance, siç është bërë në rastin e zotimit, në mes të qeverisë së vendit tonë. Tash më zotun për diçka tjetër. Më zotu që FSK-ja më kalu në atë pjesë. Po, në fakt, është heqja e kësaj e kërkesës për koordinim, për ndryshe, Forca e Sigurisë Kosovës ka mandat që të mbrojë sovranitetin dhe territorin në të gjitha hapësirat gjeografike të vendit tonë. Për momentin nga ky zotim, për jashtë të veriun e Mitrovicës. Po, pjesa tjetër do mund e kemi me mandat. Po dhe në veri e kemi mandat të sqaruemi, është për gjithë territorin e Kosovës, mirë po në rastin e veriut të Mitrovicës është zotimit që na obligon që të koordinojmë paraprakisht me partnerët para se të bëhen veprime. Ne kemi pasur në të kaluarën arsim operacionet që nuk kanë qenë të natyrës ushtarake, mirë po në 2016 kemi pasur njësi të kërkim shpëtimit që kanë kërkuar në liçenin e imamit për trupat të pajet të qytetarët komunitetit sërb, dhe kjo operacion është realizuar në koordinim me KFOR-in. Mirë, plasëm për sa e fort është ushtria e Kosovës, sepse kjo përgjigje na intereson shumë, sidomos në këto rrethana, në këto kërcënime që ka ndodhur se rasti që ka qenë me sulmin terrorist, mirë, po edhe me paralajmërimin që ka pasur Albin Kurti, e tha diellën në një media ndërkombëtare në Sonogaboj, tha që jo, në fakt e tham lidhen qeverisë, ku tha që gjithmonë mund të jetë kërcënim për Kosovën për Serbia. A jemi atë gatshëm i mbrojt Kosovën nga një kërcënim eventual që mund të vijë nga kushdo kufë, mirë, po në këtë rast dihet nga kush vjen. Serbia me të vërtetë paraqet kërcënim për sigurinë kombëtare për Kosovën, për shumë arsye, me faktin që spori qasja është armiqësore në raport me Kosovën, është pjesa që në kushtetutën e saj Serbia është Kosovën pjesë të Serbisë, që është shumë
e rëndësishme për të klasifikuar si kërcënim, po më e veçanta është prezenca e 48 bazave, 28 ushtarake dhe 20 të gjandarmerisë që i kemi për gjatë kufirit në Kosovën. Gjithashtu, përveç kësaj, kemi 3 brigada të ushtrisë sërbe që janë të dislokuara në jug të Serbisë dhe që ndrojmë armiqësisht në drejtim të teritorit Kosovës. Njëra bazë, pra njëra brigada është vendosur në Rashk, brigada e 3 është vendosur në Nish dhe brigada e 4 është vendosur në Vranjë. Të 3 këto brigadat, pra i ka njësit në Pararoj, i ka njësit të vendosura për gjatë kufirit me Republikën e Kosovës, dhe këto njësi janë të vendosura në këto 28 bazat e përparme operacionale. Kjo dëshmon për kërcënimin serioz që na vije nga Serbia, dhe me të vërtet ne duhet ta vlerësojmë e ta kemi parasysh dhe të jemi vigjilent për këtë rrezik, dhe ndërtimin e kapaciteteve të mbrojtjes dhe të sigurisë duhet ta bëjmë duke u bazuar në këtë kërcënim. Si është kundërpërgjigje ndaj Serbisë, për shembull për këto baza, mirë po edhe diçka tjetër që ndodhi gjatë kohës kur ishte situata me Veriun, pra ushtria serbe erdhi afër territorit të Kosovës në pjesën e Veriut Mitrovicës. A patëm edhe na lëvizje të ushtrisë tonë drejt kufirit? Jo, nuk kemi pas, ne kemi pas normalisht analizë, lësim të vazhdueshëm edhe gatishmërinë të njësive në thirrje. Po që ka është më rëndësi, kemi pasur në vazhdimësi kontakt edhe me NATO-n, edhe me KFOR-in, edhe me partnerët, cilve në vazhdimësi ju kemi një farë forme treguar për shqetësimin që kemi të kësaj prezence, edhe për shqetësimin për rrezikun që vjen nga zbarkimi i forcave sërbe për gjatë kufirit me Kosovën. Kemi pasur një bashkërendim me ta, dhe fatmirësisht edhe në këtë rast nuk është kërkuar nga forca e sigurisë Kosovës që të zbarkoj për mbrojtje në këto hapësira, për shkak për edhe për arsyet që partnerët kanë qenë, reagimi partnerëve ka qenë i menjëhershëm dhe i drejtë për drejtë, dhe që kanë ndikuar që Serbia të vlerësoj zvoglimin e trupave, edhe pse e vazhdon të mbaj trupat konsiderueshme për gjatë kufirit me Kosovën. Në këto raste, Forca e Sigurisë Kosovës normal në mandat në saj e ka mbrojtjen e territorit dhe sovranitetit të vendit, dhe ne kemi përgatitur njësi ndër vite për të përballur me këtë rrezik dhe vazhdojmë përgatitemi. Ne jemi këtu për të mbrojtur vendin dhe vlerësoj që çdo pjesëtar i FSK-s është i vetëdijshëm për këtë. Edhe i gatshëm. Edhe i gatshëm. Kur ndodhe situata në veri, përndryshe regjia po nxjerron me fotografi shumë të mira që pasqyrojnë më së miri ushtarin e vërtet të Kosovës, pra fotografi të jashtëzakonshme, ushtar të jashtëzakonshëm që ka ushtria e Kosovës. Mirë po, kur ndodhe në veri, u përmend njerëzit të mbrojtur në rrjetet sociale, thanë, ky është momenti për të testuar ata dronët bajraktar që i ka ushtria e Kosovës. A ishte diku në plan edhe përdorimi i tyre nëse eventualisht diçka mund të eskalojnë atë pjesë? Gjitha kapacitetet e FSK-s, duke përfshi edhe sistemet e armatimit, janë në dispozicion për të përdorur për qëllimet e operacione luftarake. Në këtë rast nuk u paraqet nevoja përdorimit të dronëve bajraktar. Përndryshe, dronët bajraktar kanë dy funksione, kanë funksion vëzhgues dhe funksion sulmues. Ne këta kemi një prej kapaciteteve kyçe të Forcës së Sigurisë Kosovës, mirë po është për të theksuar që përveç tyre Forca e Sigurisë Kosovës, edhe për shkak të mbështetjes së vazhdueshme që kemi pas prej qeverisë së Kosovës, sidomos në aspektin e buxhetit, për shkak që prej vitit 2021 deri në 2023 është rritur për 120% buxheti për Ministrinë e Mbrojtjes dhe Forcës së Sigurisë Kosovës, ne kemi ndërtuar, kemi bler edhe kemi prokuruar edhe sisteme shumë të tjera shumë të rëndësishme që janë në funksion të rritjes së kapaciteteve luftarake të Forcës së Sigurisë Kosovës. Ndërkohë, presidenti i Republikës së Kosovës gjatë një vizite që kishte në Kroaci vizitoi një fabrikë të armëve, madje bëri një fotografi me njërin prej këtyre armëve. Nuk di ishte thjesht vetëm një vizitë apo ndoshta eventualisht që ne të blejmë armë nga Kroacia? Ne kemi bërë blerje edhe nga Kroacia, po edhe nga vende tjera. Blerjet tona bëhen kryesisht në fakt gjitha rastet nga vendet e NATO-s, për shkak që ne edhe synojmë integrimin e NATO, ne
përpos blirës së orëve është për të theksuar që në ato kontrata apo marrëveshje ne marrim edhe trajnimin, po edhe mirëmbajtjen. Domthonjë çdo orë që blihet do ta ketë një pjesëtor të trajnuar edhe një pjesëtor i cili do të kujdeset për mirëmbajtjen ose një ekip i cili do të kujdeset për mirëmbajtjen. Sa e fortë është ushtria e Kosovës nëse krahasojmë me ushtritë në vendet NATO-s? Unë mund të them lëshëm që tani në region është ndër ushtritë më të përgatitura, më të pajisura, përjashtë këtu Serbinë e cila sporis nuk konsiderohet që ndjek rrugën e integrimeve në NATO, po dhe së dyti furnizohet prodhon edhe furnizohet edhe nga lindja. Dhe i furnizohen grupe terroriste, siç ndodhi rastin në veri? Po, është me vërtet një prej dyshimeve më të bazuara është që shteti sërb ka mbështetur këto grupe të armatosura, veçanërisht kur kemi parasysh sistemet e armatimit që i kanë pasur në dispozicion, pra i kemi llojet e armatimit, cilat janë prodhuar në fabrikat shtetërore të Serbisë. A u njoftuan zotë Maqedon se pra kjo lidhja në mes shtetit sërb dhe këti grupi terrorist, me që kishte një takim në selinë NATO-s të kjo takimi grupit kontaktit, a ishin djeni NATO-s që Serbia ka borë veprimet të tila, apo a ja u thatë ju? Po, jo kemi thëmë kësaj rolle, jo kemi thëmë edhe rolleve tjera, edhe unë, edhe General Jashari, gjatë gjitha takimeve që kemi me partnerët tonë, si të pjesës politike, si të pjesës ushtarake, ne informojmë, sidomos pas në gjarjes 24 shtatorit, ne në vazhdimësi kemi informuar partnerët për gjitha faktet cilat janë publikuar. Dhe që janë fakte absolutisht mjaftueshme që dëshmojnë lidhjen e shtetit me grupin terrorist? Përveç asoj, ka pas faktet mjaftueshme që me të vërtet ka qenë një operacion i mirëfillë të ushtarak për shkak të planëve që janë gjetur. Planët në orta përmbajnë shumë simbole taktike cilat përdoren vetëm nga ushtrit gjatë planifikimit të ushtarak. Po, sidomos, llojet e armëve e kanë dëshmuar plotësisht që këto armë në rrethona normale nuk mund të prokurohen nga një grup thjesht i armatosur apo nga individ në mënyrë të rregullt. Pra, e bën shteti ato. Për to kërkohet mund të blihen, sigurisht në Serbi blihen armë edhe nga vendet të tjera, po dhe mund të blihen edhe armë edhe nga shtetarët sërb, mirë po paraprakisht nevojitet një leje e veçant nga shteti për të shitur të armë në treg. Prandaj, unë vlerësoj që nuk qëndron as pak ajo që strukturat shtetërore sërbe e thonë që këto armë mund të blihen edhe në marketin e zi, përshkak që në tregun e zi, përshkak që me vërtet janë armë tam tipike ushtarake të cilat normalisht në qofë se do të vlerësohej, do të dëshmuhej ajo që e thonë ata, atëherë, edhe në të rrasë, Serbinë dhe të paraqiste si një vend që nuk ka stabilitet edhe vend i cili mund të prodhej terrorist edhe mund të prodhej grupe të rrezikshme. Mirë po prapë, në them, une besoj plotësisht që kanë qenë grupe të mbështetura dhe të ndihmuara nga strukturat shtetërore. A ka përfunduar rreziku apo mund të përballem sërish me një rrezik tjetër, me një kërcënim tjetër si ai 24 shtatorit? Vlerësoj që rreziku nuk ka përfunduar, sepse nuk ka përfunduar qasja armiqësore e Serbisë në raport me Kosovën. Vazhdon retorika politike, vazhdon të jetë njëta që ka qenë më herët. Strukturat ushtarake prapë vazhdojnë të mbeten të drejtuara në drejtim të Kosovës. Këto bazat e përparme vazhdojnë të mbeten për gjatë kufirit me Kosovën. Me të vërtet nuk kam parë një pendes të leadershipit sërb në lidhje me këtë operacion. Kemi në nënkryetorin e listës sërbe, që ka qenë në fakt një drejtuesi kryesor i këti grupit e armatosur atë uniformuar, dhe nuk kemi as pak reflektim prej strukturave shtetërore së sërbe në lidhje me këtë. Kishte një shqetësim ose frikë nga disa individ që kam pasur rastin me taku, pra frikë që eventualisht mund të filloj lufta në Kosovë, a do t'ja ujekëm këtë frikë qytetarët Kosovës, apo t'i themi që diçka dhe mund të ndodhë? Ne, diçka do t'kemi gjithmonë parasysh është aje që e thash me herët, është përderi sa egziston qasja armiqësore e Serbisë, përderi sa Serbia ende Kosovën e shesë si pjesë të saj,
për deri sot kemi një dislokim të trupave në jug të Serbisë në drejtim të vendit tonë, vlerësoj që ne duhet ta trajtojmë gjithmonë si një kërcënim dhe duhet të përgatitemi për të përballur me këtë kërcënim. Normalisht ne kemi prezencën e NATO-s këtu, që na jep siguri në aspektin e mbrojtjes së vendit nga ndonjë sulm edhe invazion eventual nga Serbia. Mirë po, megjithatë Serbia prap vazhdon të ketë potencial për të destabilizuar jo vetëm Kosovën, po edhe vendet e tjera. Dhe kjo pjesërisht vjen ndoshta për shkak të një mungese të një reagimi më të rrept, sidomos të Bashkimit Evropian në raport me Serbinë. Ndërkohë, për shumë këto pjesëtarë të FSK-s, sa e duan ushtrinë rinia kosovare, sepse ju keni qenë edhe në struktura tjetra brenda FSK-s, tash jeni ministër, por keni pas rast për shkak pozitave që keni pasur brenda FSK-s. Sa janë të lidhur edhe prej përvojës në forcën e sigurisë Kosovës, pjesëtarët e forcës së sigurisë Kosovës janë shumë të lidhur me uniformën, janë shumë të përgjegjshëm edhe të ndërgjegjshëm për detyrën fisnike që kanë mbi supe. Kjo veçanërisht vjen për faktin që këto gjenerata që tani janë pjesë e forcës së sigurisë së Kosovës, ju ka rënë, mund të themi, që të punojnë edhe të bashkëveprojnë edhe me pjesëtarët e UÇK-s, që kanë qenë faktikisht themelues të ushtrisë së Kosovës. Dhe kjo i bën edhe më të përgjegjshëm, edhe vlerësoj që duhet të mbajmë lart me krenari faktin që i shërbim ushtrisë së vendit tonë, po edhe faktit që kjo ushtri vjen prej një historie me vërtet lartëshme të ushtrisë lindore të Kosovës. Por ka pas raste kur janë larguar pjesëtarë të FSK-s, nuk e di apo vazhdon ende të përballet FSK-ja me një fenomen të tillë, të mund t'i themi fenomen. Po është një lloj trendi, nuk është trend lokal, nuk është pra trend që vetëm në Kosovë, që është vetëm në Kosovë, është trend global që është pasqyruar edhe është shpërfaqur sidomos pas pandemisë, po vlerësoj që edhe pas pandemisë ka filluar edhe ndryshimi i interesit për profesione të reja. Në këtë rast për shembull është teknologjia informative që po mbizotron dëshirën e të rinjve për të kyçur në të. Vlerësoj që duke qenë trend global nuk e shoh si problem specifik tonin. Megjithatë, ne në Ministrinë e Mbrojtjes së Forcës së Sigurisë Kosovës jemi duke trajtuar me seriozitet këtë çështje, edhe jemi duke tentuar bëjmë hapat e nevojshëm në mënyrë që të mundsojmë ushtarët që në aspektin personal ta gjejnë veten në Forcën e Sigurisë Kosovës. Dhe ndoshta njëra prej atyre që i shtyn kanë përshtypjen më shumë pjesëtarët e FSK-s për qëndruar në FSK, ka të bëjë edhe me pagën që e marrin. A mendoni që është pak e vogël paga e një ushtari të FSK-s? Mendoj që të një ministri pse jo. Mendoj që pikëspori motivi pse një ushtarak duhet të shërbejë në Forcën e Sigurisë së Kosovës duhet të jetë adhëjo. Po. Duhet të jetë gatishmëria për të shërbyer vendet dhe gatishmëria për të qenë pjesë e strukturës e cila është i vetmi institucion që është i thirrur për mbrojtjen e adhëjot. Kjo mendoj që duhet të jetë motivi i parë pse pjesëtarët e Forcës së Sigurisë së Kosovës duhet të qëndrojnë në Forcën e Sigurisë së Kosovës. Normalisht mirëqenia luan rol. Absolut. Jemi në kohë, mund të themi, relativisht paqeje, edhe kërkohet edhe mirëqenia të jetë një ndër objektivat tona. Kemi pas një rritje sidomos të pagës për pjesën e ult, mund të themi, të gradave, ku përfshihen ushtarët deri në gradën e rështerit. Kjo vlerësoj që ka rrit mirëqenjen, mirë po unë si Ministri i Mbrojtjes do të vazhdoj të kërkoj dhe të insistoj në rritjen më teshme të mirëqenjes së pjesëtarëve të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Por kjo është një listë që ju e keni publikuar si ministër, pra që paga më gjatë të kur ushtari i se më dhanë ushtar, 588 euro. Bruto, që i bjen që kur e marrë dhe ma pak. Po, në fakt, kjo dalimi është për shkak të gradave që janë nërmjet. Lërse që poga aktualisht është prafërsisht e prafërt me pogën që e marrin shumica të punësuar në institucionet shtetërore. Unë e thashë njerë, vlerësoj që duhet e në të armën të tentohet që të rritet paga ushtarëve. Do të kemi një gjë parasysh që përveç pagës
ka edhe disa benefite që gëzojnë ushtarët, që është për shembull ushqimi, që besoj udhëtimi, që besoj në rastet e tjera në administratën shtetërore, në shumicën e rasteve nuk është e aplikueshme. Pastaj uniforma, normal, unë e shoh tash si ministër, po më duhet më nërru më shumë. Po dhe duhet më nërru me i blej. Po, mi blej. Edhe si ushtarak, në mund gjatë kohës gati e në uniformë. A po ki probleme me këtë uniformën, kështu tash jo ushtarake? Në fillim, me të vërtet kam pas problem, për shkak uniforma ushtarake kërkon një disiplinë, me gjithat, duke qenë uniformë ushtarake, për shambull, nuk kërkuhet asë elegance e veçantë. Në këtë rast në tesha o katë dhe krevatës, po kërkuhet pak më vigilensë në aspekt në elegancë. E vërtet. E për ushtarët nga komuniteti sërba, ka në FSK ushtarë? Po i kemi numër në sakë se di kam betur ende pjestarë të komunitetit sërbë. Është për të theksuar që ndër vite kemi pas një presion ndaj ushtarëve të komunitetit sërbë, shumë për tyre kanë lënë punën për shkak të presionit të struktura shtetërore sërbe, cilët në shumë rast i kanë kërcënuar dhe përmes kërcënimit të familjarëve të tyre. Si kur ka ndodhur me policinë? Po, e njëjta, mirë po, kemi prapë pjesëtarë të komunitetit sërb që vazhdojnë të shërbejnë. Po, a ka që vinë për shkak të konkurse që po hapë FSK-ja, po aplikojnë nga komuniteti sërb? Po, tani së fundi e thash për shkak të situatës politike, kemi pas një zvoglim të interesit të komunitetit sërb për qenë pjesë e forcës sigurisë Kosovës, mirë po vlerësoj që në të ardhmen edhe pjesëtarët e komunitetit sërb do të jenë të gatshëm edhe të vendosur për të qenë pjesë e strukturave shtetërore, në këtë rast edhe forcës sigurisë Kosovës. Për shërbimin obligativ ushtarak, çka mendoni ju, do të ketë pra shërbim obligativ? Unë vlerësoj që aktualisht në situatën ku jemi, është shumë e rëndësishme që të zbatohet në përpikri plani i gjithëpërfshirës i tranzicionit, që është një plan cilin e kemi bërë edhe e kemi hartuar në bashkëpunim me aliatët tonë Shtetet e Bashkuarat e Amerikës. Aktualisht jemi në fazën e dytë të këti plani, që nënkupton ngritjen e kapacitetet të këmësërisë, dhe do të kalojmë nga 2025 në fazën e tretë, që është edhe konkludimi apo arritja e kapacitetet të pilotë operacionale. Pas vitit 2028, ne mund të vlerësojmë si do të ndërtojmë e zhvillojmë forcën e sigurisë Kosovës. Njëri ndër modelet edhe më herët që është diskutuar ka qenë obligimi ushtarak, ushtria obliguar, në themi, që është model që është gjeneruar dhe është diskutuar. Kemi edhe modele tjera që i gjenerojmë, kemi edhe rishikim të rezervës së forcës e sigurisë Kosovës që jemi duke bërë aktualisht, po edhe që është më rëndësishme është që në qasjen time për këtë pjesë mandatit që më kam betur, do të tentoj që të fosë edhe elementin e ngritjes e ndërgjegjësimit të vedijes së qytetarëve për të shërbyer në shërbim të mbrojtjes së vendit, po edhe në shërbim të mbrojtjes së qytetarëve në rast të emergjencës civile. Ne do të theksojmë që në gjitha vendet e NATO-s, përveç ushtrisë dhe policisë që kryen detyra që lidhë me fushën e mbrojtjes së sigurisë dhe emergjencave, edhe qytetarët e kanë rolin e tyre, edhe shoqatat, edhe organizatat e ndryshme jo qeveritare. Unë vlerësoj që ne duhet të fillojmë të punojmë me komunitetin dhe institucionet lokale për rritjen, si të themi, të vedijes për rolin që secili qytetar ka në mbrojtjen. A në kupton kjo edhe futja e lëndës, mbrojtja që ka qenë më herët, mbrojtja popullore, mbrojtja përgjithshme popullore, ka qenë në... A në kupton edhe kjo? Veç është aprovuar nga Qeveria Kosovës edukimi për siguri, si lënd e cila do të praktikohet në klasat e 11-ta në Republikën e Kosovës, që me të vërtet ka synim dhënjen e një orive bazë, jo vetëm të aspektit të ushtarak, po dhe të aspektit të mbrojtjes civile, ndihmës parë, emergjencave civile, edhe shumë elementve tjera që vlerësojnë që qytetarët duhet të kenë një ori gjatë jetës së tyre. Jemi ka fundi, por më kanë qurë shumë ushtarë të ushtrisë lindarë të Kosovës. Të ushtrisë e Kosovës, mund jenë edhe ushtarë të ushtrisë lindarë të Kosovës, pse duhet pjesëtarët e FSK-s
të cilët populli u beson që nesër kanë mbrojt vendin me apliku për leje për bartje të armës në kompani private dhe duhet me kalu në procedura mjekësore. Pse nuk duhet të bëtë një vendim që i dëjon pjesëtarët e FSK-s pa leje, pra pas lejes për bartje të armës? Lërse që ekziston një leq, edhe gjithashtu ekzistojnë disa rregullore që kemi në Ministrinë e Mbrojtjes së Forcës Sigurisë të Kosovës që adresojnë këtë çështje. Unë lërsoj që këto rregullore i adresojnë qartë se kush duhet të mbaj leje për 24 orë, po. Që bëhet sipas vlerësimit që bëhet nga Departamenti Inteligjencës së Forcës Sigurisë Kosovës dhe që aprovohet nga Komandanti Forcës Sigurisë Kosovës. Pro bartja e armëve lejohet për pjesëtarët për cilët vlerësohet që duhet mbajnë. Mm-hmm. Pjesëtarët tjerë gjithë janë të furnizuar, gjithë janë të ngarkuar me armët personale, individuale, po dhe armët kolektive që i kemi në Forcën e Sigurisë Kosovës. Kurse të aspekti, unë e vlerësoj që unë duhet të adresoj mm-hmm. këtë aspekti në kontrola mjekësore dhe elementëve tjerë që me dëvërtet, për shambull trajnime, me ndëjtë që pjesëtarët e FSK-s me dëvërtet janë të trajnuar mjaftushëm mm-hmm. për të certifikuar edhe brenda FSK-s për bartje të armëve. Pra, vlerësoj që në muajt në vazhdim do të diskutoj edhe me ministrin e Ministrisë së Punëve të Brendshme rreth çështjes së përjashtimit nga disa kërkesa siç është trajnimi edhe kontrollat mjekësore për pjesëtarët e Forcës së Sigurisë Kosovës që kërkojnë leje për armë personale. Mm-hmm. Ju pyes për ish-ministren Mehaj, domethënë jo e keni zavancuar atë në pozitën e ministrit të FSK-s, nuk e dini se keni kontakt, merrni këshilla, merrni diçka nga ish-ministri? Po, kam kontakt të vazhdueshëm mm-hmm. me ministrin Mejaj. Në të vërtet, gjatë periudhës sa ka qenë ministër, përveç që ka bërë punë shumë të mëdha në zhëllimin e Ministrisë Mbrojtjes dhe Forcës së Sigurisë Kosovës, kam mbështetur edhe oficer edhe zyrtar të veçantë në Forcën e Sigurisë Kosovës dhe Ministrinë e Mbrojtjes, mes tyre jam edhe unë, mm-hmm. edhe kemi pasur një raport shumë të mirë të punës me të, kështu që vazhdojmë edhe vazhdoj të kemi kontakte me të. Shumë shkurt, kur dhe tjetë ushtria e Kosovës pjesë e NATO-s? Për të qenë pjesë e NATO-s normalisht kërkohet edhe vendim politik nga vetë mm-hmm. shtetet antarët NATO-s. Ne dim që aktualisht kemi problemen me shtetet mos njëse që janë brenda NATO-s, po në aspektin e zhvillimit të mbrojtjes, zhvillimit të Forcës Sigurisë Kosovës, standarde edhe elementve tjera, ne me të vërtetë mund të konkludojmë që jemi të gatshëm sot për pranim në NATO. Mm-hmm. E dëmtoj FSK në pak largimi nga Defender Europe 23? Në fakt, mungesa e FSK-s në ditën kur do të duhej të bëhej prezentimi ka qenë një dëmtim i madh, mm-hmm. mirë po në aspektin operacional, në aspektin e zhvillimit, ne kemi vazhduar gjitha aktivitetet në kodër të Defender Europe 23. Ne vazhdojmë atë ne të jemi pjesë e konferencës planifikuese mm-hmm. për Defender Europe 25 dhe mund të them me vërtetë që në aspektin operacional edhe të përgatitur nuk ka qenë asnjë dëm për Forcën e Sigurisë mm-hmm. Kosovës. Dhe për fond, që edhe të herë thash për fond, po pak për imazhin, domethënë ju keni qenë më herët pa mjekër. Kjo puna e mjekrës, a erdhë bashkë me pozitën e ministrit, a qysh? Jo, po në fakt, unë për 25 vite kam qenë i obliguar të ruhem për ditë. Po. Edhe unë kur ju kam bashkangjitur ushtrisë qytetare të Kosovës, vetëm sa më pa dalur mjekra. Po. Kështu që nuk kam pas mundësi ta shoh veten me mjekër. Pas dorëzimit të detyrës në Forcën e Sigurisë Kosovës, kam vlerësuar që mund të jem pak më relaksuar në aspektin e mbajtjes së mjekrës. Edhe mirë po të rëndë, më thonë. Faleminderit. Unë të falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal. Faleminderit, Arsim, për ftesë. Ndërkohë shikues të nderuar, ne vazhdojmë emisionin frontal me informacione të tjera. Do të flasim për një rast të një vrasje të dy fesht që kishte ndodhur para një kohë në fshatin Gradic të komunës së Drejnaset. Ndërkohë vendimi ishte marrë u morën nga gjykatat themelore këtu në Prishtinë, ku nga dy të dyshuarit vetëm njëri u dënua me burgim të përjetshëm, kurse djali i tij, i cili kishte qenë pashtu i akuzuar për këtë vrasje të dy fesht, u la i lirë. Për këtë arsye sot familja e personave që kanë humbur jetën, pra babë, birë, kanë protestuar dhe kanë kërkuar dënimin jo vetëm të njerët, po të dy personave të cilët pra kanë qenë të përfshirë në këtë krim.
Me krejt forcën po shtrëngon fotografinë djalit që ja vran. E forca e lotët ju shterën në kërkim të drejtësisë. Njëjtë si nëna edhe shumë të afërm të familjes Muja u paraqetën para Departamentit të Krimeve të Rënda në Prishtinë këtë të premte. Të bashkuar po kundështojnë vendimin e gjykatës e cila liroi Amir Bardhin nga përgjegjësia për vrasjen e 15 vjeçarit dhe babait të tij në Gradicë të Drenasit. Ky vendim i gjykatës është vendim absurd e i turpshëm. Si mund të lirohet iniciuesi i krimit? Dje Arnorin e Bekimin, nesër e vret dikë tjetër. Kriminaleve të tillë nuk u dihet. Madje familjarët thonë se me lirimin e Bardhit po ndihen të rrezikuar. Ai letrin i lirë, këta letrin i lirë, na rrina me vojnë sygje. Që kena me bon? Na zdim që me bon. Vëllai i viktimës B.M. tentoi t'i demonstrojë edhe njëherë gjykatës se ka fakte të mjaftueshme që ta rikthejnë në pranga të dyshuarin e dytë. Djali ka qi pejromi, ka të ndër pluk, kërku ndim babës të vetë. Baba ka kërku ndim, më me ndëmu djalit. Ajo që i ka ra babes kryje. Ka ja baba djali ndim, o që kriminelli që në borg i ka ra kryje. E që kjo kriminelli që tu shëtit, para kret medjav, para neve, para smija në shkollë, nuk të zëmë shku të ashtë joni, ashtë liri, ku mundet me pas drejtësin këtë popëll. E me lot në sy për media u deklarua edhe gjyshja e 15 vjeçarit A.M. Po gjokë e djollit, pa së për tjetë ka për gjithë së djollit ka pa për të harrej. I gjithë vend ju sigurua nga policia e Kosovës. Gjatë kësa jave, Gjafer Bardhi është dënuar me burgim të përjetëshëm për vrasjen e dy personave, bab e bir, ndërka që i akuzuari tjetër, Amiri, u lirua. Dhe me këtë informacion, po japim fond për sot emisionit frontal, duke falendëruar gjithmonë që qëndron me televizionin të shtatë, duke kujtuar se pas pak shpendi ju pret me emisionin ti kanapej, kurse në orën 19:30 është edicioni qëndror i lajmeve.